Cila është Rregullorja? Rregullorja është që nuk ka asnjë nxjerrje përjashta automatike. Nuk ekziston kjo nxjerrja jashtë automatikisht, nuk ekziston. Masat kanë... Të dëgjojmë një sqarim, ju lutem, tani dhe mos e vazhdoni më. Zoti Balla. Jo, nuk është e vërtetë. S'është e vërtetë. Nuk ka masë të tillë. Lëre këtë, lëre këtë ti. Lëre këtë ti, se s'e heq dot. Ishe. Si do të flasësh? Zoti Bardhi, mua mos m'u hakërre ashtu, e para. E dyta, fjalori që keni përdorur ju këtu as nuk ka të krahasuar me çfarë është thënë dhe unë s'dua të mbaj anën e askujt, dakord? Po ju jo, ju jo, nuk ju takon ju të bëheni si të prekur, sepse keni thënë këtu fjalët që unë deri më sot nuk i kam dëgjuar ndonjëherë këtu me veshët e mi, dakord? Ti, Gaz Bardhi, sot ke thënë fjalë që unë nuk i kisha dëgjuar sa vite kam në Parlament. Fjalët më të ulëta që s'i ka as fjalori. Keni fyer gjithë familjarët e kolegut, dakord? Edhe bën kështu si i mërzitur ti për një numër telefoni që nuk po e lejon ta sqaroj. Mua mos ma bëj atë, mos më trego gishtin ashtu, dakord? Se nuk takon, sepse nuk ke folur si deputet, nuk ke folur si deputet. Nuk ke folur si deputet, ke thënë fjalët më të ulëta. Zoti Balla, fjalën për sqarim. Nuk të marr leje ty se të fjalën. Po zoti kryetari i Kuvendit, kërkoje, zoti Balla, fjalën edhe ulu atje, sepse je duke thyer rregulloren. E gjithçka kam thënë unë, sepse nuk ka lidhje fare asnjë fyerje, bëhet fjalë për një numër telefonik që në Bashkimin Evropian merret për të marrë informacion mbi Bashkimin Evropian. Kaq është e thjeshtë. Kush ka nevojë të marrë informacion mbi Bashkimin Evropian, ka një numër green line ku ti mund marrësh informacion për vendimarrjen e Bashkimit Evropian. Sa i përket keq informimit, nëse kolegja Vokshi ndihet e fyer, unë i kërkoj ndjesë. Por nuk ka asnjë, isha duke folur për reformën në Bashkimin Evropian. Ja ku e keni numrin me 0900 të Bashkimit Evropian, ku çdo qytetar i Bashkimit Evropian merr informacion për vendimarrjen në Bashkimin Evropian. Kush do që ta përdori këtë situatë për të nxitur protestat, për të frymëzuar dështimin e protestave, le ta marri. Zoja Vokshi, nëse ndihesh e fyer nga fjala ime, edhe një herë ndjesë. Ndërkohë, zoti kryetar, për të gjithë atë lum rrugaçi të një njeriu që nuk njeh as din, as iman, as familje, sigurisht që unë edhe për dëmtimin e pajisjeve të foljes. Zoti kryetar i Kuvendit, në këto kushte, si kryetar i grupit parlamentar, kërkoj ndërprerjen e seancës deri kur të rikthehet normaliteti në sallë. Ndjesë nëse ndihet dikush i fyer. Faleminderit. Tani, mbas ndjesës së zotit Balla, ju lutem të vazhdojmë seancën, zini vendet dhe mos e përdorni si pretekst për të prishur seancën. Është zonja Vokshi që duhet të flasë, jo ju. Nëse këtu kemi një ndjesë të zotit Balla, kemi edhe një sqarim, nëse jeni të interesuar të vazhdojë seanca, si asnjë ndjesë, se nuk do ti, se nuk do ti, zoti Balliu. Nuk do ti ndjesë, se ti mbase këtë situatë do. Dakord? Është kërkuar një ndjesë ndaj zonjës Vokshi. Ti nuk e pranon, por nuk pyetesh ti në këtë rast. Pushim derisa të vendoset qetësia në sallë.